Gjykata e posaçme ka rrëzuar ish kryebashkiakun e Kuksit, Safet Gjici, i cili nga qelia kërkon ndryshim të masës me pretendimin se hetimet kanë përfunduar dhe nuk ka rrezik që të prish provat. Ish kryebashkiaku u arrestua në qershor të këtij viti, i akuzuar për korrupsion, pasi dyshohet se ka favorizuar Alma Kaçin, që kjo e fundi të përfitoj një tender për strehimin dhe sterilizimin e qenëve të rrugës. Skandali u zbulua pas publikimit të një video erotike të Gjicit me Alma Kaçin në zyrën e kryetarit të bashkisë.